Deputetja Duda Balje, kryetare e Unionit Social-Demokrat, ka deklaruar se deri më tani nuk ka pasur asnjë komunikim as me kryeministrin në detyra Albin Kurti dhe as me opozitën lidhur me formimin e qeverisë së re. Ajo ka theksuar se as partia e saj nuk ka marrë ndonjë thirrje për këtë çështje, duke lënë të kuptohet se pakicat nuk janë ende pjesë e bisedimeve politike që po zhvillohen mes partive shqiptare. Në një prononcim për Frontline, Balja tha qartë se deri tani nuk ka pasur kontakte apo negociata me ndonjë subjekt politik për të diskutuar për fshirjen e pakicave në procesin e formimit të qeverisë. Sipas saj, aktualisht partitë kryesore shqiptare janë duke bërë llogaritë e tyre, duke tentuar të gjejnë një zgjidhje mes vete përpara se të përfshijnë pakicat në bisedime. Së pari ata janë duke i bërë matematikat e tyre më pas me neve, tha Balje, duke lënë të nënkuptohet se vendimarrja deri tanishme është përshëndruar kryesisht në partitë shqiptare dhe jo në grupet të pakicë. Deklarata e saj vjen në një moment të ndjeshëm politik në Kosovë, ku pas zgjedhjeve dhe zhvillimeve të fundit formimi i qeverie të re mbetet ende një çështje e hapur. Deri tani nuk është bërë ditur një strategji konkrete për përfshirjen e pakicave në këtë proces, megjithse ato janë një faktor i rëndësishëm për stabilitetin politik. Unioni Social-Demokrat, të cilin e drejton Balje, ka qenë tradicionalisht një lojtar i rëndësishëm në qeverisjen e kaluar, sidomos në raport me përfaqësimin e komunitetit bosnjak në institucionet e Kosovës. Megjithatë, mbetet për të parë nëse dhe si do të përfshihet ky subjekt në qeverinë e ardhshme me partitë shqiptare. Në proces negociatash e ardhmja politike e pakicave duket e paqartë. Për momentin, deklaratat e Baljes sugjerojnë se ato nuk janë ende pjesë e planeve konkrete të asaj pale. Në javët në vijim pritet që lëvizjet politike të qartësohen më tej, ndërsa pakicat do të duhet të presin për të parë se cilat do të jenë hapat e ardhshme të partive kryesore në raport me formimin e qeverisë së re.